Unë mendoj që këto stacionet statike që keni ju me radar nuk ka sens më tat. Në rrugët interurbane kryesore që ka vendi jonë, këto crossbordet, sepse kthehet në burim aksidenti mënyra e ndalimit që i bëhet shoferit i cili konstatohet në shkelje. Në asnjë vend botës, në këtë këndvështrim e kishte Fatmiri, që nëse ai i radarit e kontrolloj me radar në vizë, tipi makinës të ndjekin amrapa dhe të hapin në një gjep për të lutë. 5 km më tutje, sepse patrullën bajë filantar, jetë i atë dhe mbaroj punën. Në shubet, sepse, dhe më thënë, në këtë këndvështrim, jo, se ju dhe ne dim që ajtë nëzirë tabelën edhe not efektit domino në këtë kategori rrugë. Pra, ky është një element që e të duash nuk da kontrollosh dot se varet sa karburant ke dashur ta. Ka ka karburant pa mëna. Nuk e di. Unë s'keni më probleme kështu. S'keni probleme. Jete është karburant. Sepse ne shikojmë është optimizuar shërbimin e para. Po të them edhe një element tjetër teknik që është shumë i rëndësishëm teknik, duket nuk vjet në sy. E kapni ju, ka punë, ka Fati, ka Spartaku, ka një gjë, ai del thjesht me makinën dhe me radarin. Pas një tabel më përpara për uljen e shpejtësisë gjithë me radhë. Dhe po flasim dhe të drejtën dhe pa lajmëruar se të gjithë kemi qenë jashtë shtetit, ai të lajmëron atjeve tabelën kujdes radar. Pra, nëse do kërkojmë një zgjidhje juridike të këtij problemi nesër, të gjithë binë jo, jo. E para, e dyta. Asnjë radar, asnjë radar nga ata që kemi ne nuk vendoset pa një tabel paralajmëruese. Do të thënë, të gjithë radarët, lutem, ai ke parë ku dalin punonjësit tuaj. Që ta mbaroj tani. Un kam listën ku dalin ata. Tani të lutem, pa atë listën e keni po. Kam listën ku dalin. Un ndeshëm në rrugë që i shikoj. Të lutem, po të them tjetër. Në rrugën nga Fushkruaja për në Shkodër, ku në atë interurbanën kryesore me ta. Të marrin patentën. Rri polici, makina private policit këtu, makina policisë këtu dhe radari mas tyre dyjeve. Që nuk, këtu tjetë dimirë që nuk lejohet asin loj makine tjetë statike. Vetëm në rrasë aksidenti do jetë jashtë saj rrugë. Apo kam gabim? Jo, nuk e keni mirë. Në çdo matje respektohet procedura, procedura standard, ka tabela... U flasë për elemente sigurisë, sepse kur dela i polici atje, është identik si kur ajo është një zonë pune që kërkon shumë tabela për të vendosur në mënyrë që ti thrasin mendjes ai që... edhe ai që kryen atë veprimtari, por njëkohësisht dhe kjo është mendimi im.